për shëndetjen zënës të dashur, po takohemi përsëri për t'i për zhvilluar njësit e lëndës e gjuhës Shqipe për klasën e 7. Njësia për sot është dokumentet e para të shkrimit Shqip, fusha e kurikullës, gjuhët dhe komunikimi, lënda gjuhë Shqipe, klasa 7, shkala 3. Mësim dhe nësja qëndresa Ibraj Berisha. rezultatet e të nëzënit për orë mësimore, Flet për dokumentet e para Shqipe, bën dalimin në mes dokumentit të par Shqip dhe libri të par Shqip, fjalet kyç, dokumente, të vjetra, të shkryuara, të zbuluara. Burimet, teksti mësimor, gjuha Shqipe 7, faqe 7 cilat janë dokumentet e para të shkrimit Shqip. Besoj në zënës të dashur që tani më i dini dokumentet e para Shqip, sepse janë dokumentet të cilat i keni mësuar edhe në vitet para prake. Dokumenti më i hershëm i njohur deri më tani i shkruar në Shqip është formula e pagëzimit, e palë e angelit, e shkruar në vitin 1462. Ky dokument u zbulua në bibliotekën e Laurentina në Firenze, nga studiuesi romun Nikola Jorga dhe u botua në vitin 1915. Dokumenti është i rëndësishëm për të dëshmuar vjetërsin e gjuhës Shqipe dhe shkallën e zhvillimit të saj në shekullin 15. Dokumenti i parë duke i kështu. Po e shini në të dashur se si duke i, si duke i thënja në atë dokument. Formula e pagëzimit ose dokumenti i parë i gjuhës Shqipe i nënshkruar nga aqipeshkvi i dursit i mzot pal engjeli me 8 nëntorë 1462 në kishën e shën tri si të matit. Deri sot, ky është dokumenti më i vjetër i shkryuar i gjuhës Shqipe. Pal Angeli është fashur në ekranin të uaj besoj, si dhe formula e pagëzimit shkrimi se si duket në atë liber. Për shfarë qëllimi është shkryuar këj dokument? lutja që është shënuar në atë dokument, apo të, më mirë të themi në dokumentin e parë, dhe që ishte shkruar në gjendje të jashtë zakonshme, në pa për t'i pagëzuar fëmijët në kishë, ata vepronin në shtëpi, duke përmendur, thënjen, unë të pagëzoj në emër tatit, birit, shpirtit, shendë cili është dokumenti i dytë në gjuhën Shqipe. Para se të shfaqet në ekrane tuaja, besoj se jeni duke menduar për dokumentin e dytë. Fjallori i Arnold Van Harfit Kush ishte Arnold Van Harfi? Arnold Van Harf ishte një kalorës Gjerman i shekullit 15 nga Kolni, gjatë ullëtimeve të ti, gjatë viteve 1496 deri në vite 1499, mblodhi informacione gjusore dhe kulturore në përvendet të ndryshme. A i mbajt shënime për disa gju. Ndërto, ishte edhe gjuha Shqipe. Kalor si Gjerman, shkroj disa fjalë që i duheshin për nevojat e ti gjatë ullëtimit. Qka përmban fjallori Arnold Van Harfit? A është vetëm fjallor që ka pas vetëm për këthime të disa fjallve? Apo qka me ndoni që ka përmbajt? Në një ndales në portin e dursit, në pranverën e vitit 1497, a i shkrojë 26 fjal, 8 shprejhje, 12 numëror në gjuhën Shqipe. Të gjitha këto i hodhi bashk me përkëthimin gjermanisht në ditarin e ti të udhëtimit. Disa fjal nga fjalori i Arnold Van Harfit, fjalët që i duheshin për nevojat e ti personale. Për shambull, buk, verë, ujë, mishë, djathë, ve, uthull, pullë, peshkë, kripë, mirë, keqë, pijë, grua. Cili me ndoni që ishte dokumenti i tretë në gjuhën Shqipe? Ky dokument është shkruar në alfabetin grek. Rëndësia e ti gjusore është dokumenti në dialektin tosk. është shkruar në fund të shekullit 15. Teksti ka dy faqe, vjershat, nga faqja 62 dheri në faqen 66, të kreut, të 27 të ungjullit të shën Mateut dhe një këngë të pashkëve. Dokumenti i tretë pra është perikopeja e unë gjullit të pashkës. Cila ishte vepra e parë në gjuhën Shqipe? Besoj që e dinin zënës të dashur, edhe besoj që në bibliotekën e shkollës suaj keni pasur rastin të hasni. Në vitin 1555, Gjon Buzuku, botoj veprën e ti me shari në latinisht, por pas thënja e kësaj vepre fetare ishte shkruar në gjuhën Shqipe. Vepra kishte karakter fetar, por pas thënja e ti kishte karakter iluminist edukativ. Kjo vepër u zbulua, Nga imzot Gjon Kazazi, në viti 1723, në kolegjin e propagandës fide. Që në atë ko, libri ishte i cungët, kishte 110 fletë, ose 220 faqe, prej të cilave, kishtin bjetuar vetëm 94 fletë, ose 188 faqe vepra tjera në gjuhën Shqipe janë doktrina e kërshten në vitin 1618 nga Pjetër Budi, fjallor latinisht Shqip në vitin 1635 nga Frank Bardi, qeta e profetëve në vitin 1685 nga Pjetër Bogdani, vepra e par letrare e shkruar në gjuhën arbëreshë ishte e mbesu e me kërshter në vitin 1592 nga Lek Matranga gjela e shënë mëriz virgjër në vitin 1762 nga Jul Variboba Në ekrane tuaja do të shfaqen veprat e përmendura Merad I kemi pra disa nga veprat që i përmendëm në pjesën më të hershme të kohës. E kemi embesu e me kërshten, qetën e profetëve, gjela e shënë më rizë virgjër, si dhe doktrina e kërshten. Ju falemderit për vëmendjen, miru ta kofshim orën e arshme.